Unë jam Skënder Plasari, lindur në Tiranë në 13 maj 1934, I birja Anastas Plasari dhe I Kaliopi Nushit. Jetën e kam kaluar këtu në Tiranë, ja kam përkushtuar artit edhe sportit, kam dalë disa herë kampion, kam luajtur si aktor, kam qenë akrobat, kam shkruar skeçe, intermezzo për estradën humor, kam shkruar edhe filma, ndër të cilët Kapedani, shtigje lufte, odiseja e tifozëve, duke kërkuar pesosh, e tjera. Zoti Plasari, mirë se vini në emisionin Autor. Faleminderit e mirë se u gjeta. Një jetë e tërë e dedikuar sportit, artit dhe kulturës shqiptare. Ku e ka gjetur veten më shumë Plasari ndërmjet këtyre dy fushave dhe sa kanë kontribuar këto? Me njëra tjetër. Kam pasur prirje për letërsi, kur kam qenë I vogël. Dhe atëri që të vazhdoj një letërsi, duhet të bëj një gjimnazi, po gjimnazi ishte me lutje pas shërimit. Dhe marova 8-vjeçaren, bëra lutjen dhe më ndodhi në politeknikum. Unë desha gjimnazin dhe letërsin se kam pasur mësues Stereos Pasën, që ka qenë një mësues jashtëzakonisht I mirë, dhe që më vlerëson dhe shumë në hartimet e mija që bënja dhe kishë besimi që unë të bëjmë shkriptar. Edhe I mërë të hartimet e mija, lexon dhe në shkollet e tjera, shikoni se që shkruoni në zërën së ndekte. Mirë po, mua kur doli, më doli në Politeknikum, edhe unë deshet vete në gjimnasë, dhe vete ke ministri I arsimit, I cili kishë qënë gjatë luftës shokë me bëban tim, si jam bajmë ndemërin. Papa në tim atëre këshin futur në burg. Edhe më sotë shumë keqim. Dhe s'kisha që bëj vajta në Politeknikum, bëra një semestër, nuk më pëlqente. Edhe e lash shkollën, hyra një vit në punë. Vitin tjetër kërkolla prap gjimnazë. Nuk më dollë në gjimnazë, më thanë fizikulturë ose Politeknikum prap. E mirë vajta në fizikulturë. Dhe më thanë nuk e kisha qef fizikulturën. Që pëlqente sporti, po që të bëj shkollë të fizikulturës s'kishe që. Dhe me gjitha dhe me që isha me sedër shumë, I hyra seriozisht sportit. Në fund të vitit isha më I mirë I klasës. Në vitin e dytë, dolla bëra gran voltin që se kishë bërë njeri në Shqipëri. Dolla kampion kombëtar. Nëna juaj ka qenë spikere, po ka qenë dhe interpretuese. Po. Po përbaj me çfarë është marë? Babaj ka qenë në punës edhe është marrë me gazeta, revistë që ishte atëre bujqësia. Kishte qenë në Rumani, emigrant, kishte bërë shkollë në Kominternit. Dhe kur erdhi këtu, u morë me përhapjen e ideve komuniste, ndër të parë aty. Dhe, domethënë, në kohën e Zogut, për grevën e bukës që u bënë në Korçë, ishte në Korçë fillimisht, e futën në Burgë. Pasaj nga Burgë e internua në Vlorë, në Vlorë e martuam me mamanë time. Mamaja ka qenë nga Vunoj, ka qenë emigrante dhe ajo në Francë, në gjithë prindit e saj, bërë shkollën dhe ti në Francë, edhe u këthyë këtu. Po si arritit që t'ishte një nga spikeret kryesore të asaj kohë? Kur erdi këtu, U martua dhe vajte në Korçë, në Bilisht. Dhe në Bilisht ka qenë një bej Bilishtit që bëri thatërin e parë në Korçë atëre. Dhe mama e imi se femër e parë shqiptare që luajti në thatërin e Bilishtit. Dhe punon dhe mësuse në Bilisht. Pasaj u këthyën nga Bilishti, erdhën në Tiranë. Dhe në Tiranë punoj edhe si mësuse dhe kur u hapë Radio Tirana, Dhe më dhënë, ishte speaker e parë që thaj, ju fletë Radio Tirana. Pse u dënua baba juaj? Nuk e deshte e në Verogja, baba në ti. Kishin fërkimer me njëri tjetin për punë. Ideologia apo konceptet në bujësi dhe në zhvillim në vëndit? Edhe në ideologi, për shumë, unë baj mënd që u bë kongresi pari I sindikatave, edhe në kongres diskutua që të jetë drejta e grevës në statutin e këtyre. Edhe babaj tim ngulli kam që tjetë. E në Verogja I tha qarë thua mu, jem të rezit, I tha
bëjnë grevë punëtore në një shtetë socialiste, komuniste. I tha, babaj, klasa punëtore në botë e ka fituar me gjakta të drejtën e grevës dhe e pranon imperializmi dhe s'ka si t'ja mohojmë neve. Edhe do më pas në konflikt shumë një me tjetërin. Sa ndikoj ky persekutimi babajt në karierën tuaj të më passhme? Ndikoj që ke shkolla, se në gjimnaz thashun që dërgon qonë njerëzit deshën ata. Me njerë, mbas mbarimit të shkollës, juve shkoni në ushtri. Ishte destini i caktuar për çdo të ri shqiptar të asaj kohë. Po, unë përpara se të vete në ushtri, Ministria e Brendshme me sportet e rënda ishte keq. Kurse unë, duke qenë në shkollë fizikulturës, isha edhe kampion gjimnastike, po isha edhe kampion mundje. Sepse mundje në shkollë unë ishe shumë i mirë. Edhe vajtëm në Shkodër, në e për ngritje peshës, se merë një pesë në gjitha ndihë, në edhe ngritje peshës. Dhe që atërë, do më thënë, fillova, do më thënë, t'i hyjë dhe mundjes, dhe ishe bërë mundësi mirë dhe Dinamo atërë nuk kishte për sportet e rënda, asë për ngritje peshës, asë për mundje, dhe kërkon dhe një që kishë marruar shkollën, po që ishë shumë i mirë. Dhe më të mirë zonë, s'kishë bërë disa muaj, dhe që aty morë në ushtarë. Ishit ushtarë në pjesën e Ministrisë së Brendshme, prandaj keni qenë dhe në strukturat e kufirit. Po, po. Mund të themi se ky ishte një lloj rastësie dhe fati për karrierën tuaj të mëpasshme me estradën e kufirit? Po, ishte fat. Sepse, do më thënë, në Ministrisë së Brendshme, krahas gjitha të këqijave, ishte edhe njerëz që ishin shumë të mirë. Ishte njëri për shembull që quhej Lambi Premti, që njëri më të mirë nuk kam njohur nga të gjithë komunistët atëherë. Me estradën e kufirit, ne i kemi rënë rrotull vërtall tër kufirit 3 herë më këmbë. Në tëra postat e kufirit, me mija kilometra. 280 posta, besoj. Tër postat me radhë, postat verore, fare. Edhe, dhe më thënë, ishte një vështirësi e madhe. Dhe kishim përvjetorin e estradës kufirit dhe vjen ministri Brendshëm, Këndrija Zbiru. Edhe na uroi neve dhe më ka mbetur në mendje, më erdhi çudi e madhe se si. Tha, ta ngrem këtë gotë, tha, për estradën tonë, tha, që na ka lidhur me popullin, tha, e ka bërë popullin të qeshtë, të nadojtë, të argëtojtë, të ndekëte, se për neve, tha, ka ndigjuar vetëm keqta. Vranë këtë, tha, përshkatuan këtë, tha, burgosën këtë, tha, rafën këtë, tha, vetëm të kje ka ndigjuar, tha. Edhe mua më bëri përshypje, tha, shumë, ha, si e thotë kuj këtë? Dhe më fund, edhe ajo përshkatua. Keni treguar një episod shumë interesant që gjatë njërës prej shfaqeve tuaja, keni hasur me robrit grek të luftës që ishe bërë në fund të viteve 40. Në kujtesën e publikut shqiptar, kjo është po thuaj se ngjarje e harruar dhe është vetëm për historianët. Si ishin robrit grek, si sillesh? Mua më ka krijuar një emocion shumë të madhe, kjo ngjarje që po thonë juve. Dhe më thënë, ne vajtëm në Burrel, dhe atëre kishe ndodhë provokacion grekve, luftimet që ishin bërë në mjetë shqiptarëve dhe grekve, dhe kishte robë edhe nga tonët në Greqi, edhe nga greket të në Shqipëri. Dhe kishe rënë në një marveshje për shkëmbimin e robëve të luftës. Dhe në qohën neve në Burrel, që t'jepnim një qfaqe për këta robërit grekë. Dhe të bënim dhe një ndeshje fotbolli me ata. Edhe vajtëm atje, me tha në porositën të cilën i mirë, me respekte, me dashurien dhe i këti, se janë gjuna e shumë. Edhe vajtëm atje në fillojnë ndeshje fotbolit, unë nuk luaj të fotbol, isha ullur, shumë si ke spektatorë. Dhe një që kisha afer unë, më thot italisht, flistim italisht, më thot mua, thot, ka mundësi, thot, ma japë në qikë violinën, se ishte dhe violinisti ishte aty pranë, si spektator. Po, ma i thashun. I thashun, mera jepja një qikë, thashun, violinën këti. Ja dha violinën, edhe kjo e mori këshu, e pa, këshu, e vuri këtu.
ngritë harkun në violinës e pasaj dridhe kështu dhe filloi një qar, po çat qar. E më tha, "Mo merë." E morë unë këtë e dhash atij e kapa kështu, "Çka ke?" U qetësuan çik tha. Unë tha kam qenë në Athinë, tha kam qenë baruar, studiuar për violin. Kam qenë shumë I talentuar, tha do vazhdojnë studimet e larta. Po, tha, më morë në ushtarë, tha, dhe shikoj se përfundova, tha. Shikoj duart e mija, tha. Duart ishin tërë kallë, ata ishin bërë të mbaruar, kotë skelkur ishin. Atërë s'kish bukë për neve, jo për ata. Edhe, tha, mu shkriti kam akoma më keqë, tha, unë pështu I gjakë, unë kam vdekur, tha, unë kotë këthejmë. Dhe unë qatë I thesha, I thash, po mirë, ma kushta ka fajnë ty, I thash. Ti vjen nga Greqia këtë në Shqipëri, I thash, dhe nuk vjen me një të uflulli, që unë të përqafoj, të puthi, I thash, dhe të them, hajde në shpitime. Ti më vjen, I thash, me mitralosë, unë, qka që të të bëj, I thash. Kam faj unë? Tha, jo, tha, nuk e asë faj, tha, asë ti, asë unë, tha. Popu I tha, janë të mirë, të pasë, tha, si një pjatë me qumësht, tha, mjafton një plerë të bjerë brënda dhe zdo gjiprishë. Jo më ka ngellur në mëndë në zëmër që atërë. Si shte gjëndje e Shqipëris në vitet 50-60? Ishte gjëndje e vështirë. Ne, do me thënë, me estratën e kufirit, kufirin, në fakt, në përgjithsi, trajtimin e kishe më të mirë se sa edhe këmësoria, këto ushtria. Ne, si estratën e ipin edhe ushime edhe më shumë, aktorëve të estratës. Pas mbarimit të shërbimit ushtarak, ju këtheni në estrat, do punoni në estrat? Jo. Unë do më thënë, pas mbarimit të kësaj, këj lambi premte. Mua më tha, ty tha, kam nërmënd të të shoj jashtë shtetit për studiuar për arkiv, tha. Pa, tha, që arkiv zhdua, jo, I tha, shumë falem deri. Po, tha, mirë, atere, tha, do të të shoj, tha, në shkollë në Ministrisë Brëndshme, tha, të bëhesh pedagogi sambës. Nuk ka nevoj të vishës, tha, s'ka nevoj fare, ti do marrë shë rogën, tha, si ushtarak, tha, po punën, do jeshtë si vini. Ku që futi në estrat, pastaj, mos kësaj? Prap kë, Nambi Premti, se aty ishte një major në shkollë, ma të majorën unë smeresh a vesh fare, a I më torturoj, një majorën. Ishte ignorant në drejtim të sportit të këtyre gjerëve, edhe ju lutë Allahmit me lërë t'ike. Edhe, më tha ikë, ishte, në estrat atër ishte Besim Levonja, Besim Levonja ishte njeri jashtë zakonisht I mirë I shkëlqyer, ishte regjizor. E I thash ati, unë përput, hajde, Besimi, më mori në estrat. Në estrat dhe më thënë luo një unë si aktor, kisha eksperiencën e estratës Kufirit, Luaja si pantomimist, bëja numër akrobatike me akrobatët, se ishte grupë akrobatës atërë. Atërë estrada ishte bashkë me cirkun? Nuk ishte cirkë, ishte grupë akrobatës. Ishte pjesë, 5-6 akrobatë. Shkrimtari estradës ka qenë Kindushi, dhe ishte njeri shumë I mirë, dhe gjithmonë I vinte dhe se ne në rekomandonin problemet e ditës për t'i shfaqur në estradë. Kuptoj. Vinde një urdhëresa që të merën me këto probleme. Dhe kini vinde në pyeste neve, kush ka në një ide si mund të trajtohet kjo temë. Dhe unë me që kam qenë njeri vëzhgus, me që rria shumë me popullin e thjeshtë, kuptonë edhe me punëtore, me shumë edhe, edhe kisha prirën e letërsisë. Dhe gjithë një gjenja variantet. Unë tha, e shkruaj, ti më bënde korrigjime, tha. Vrejtit, luet, unë marrë edhe parat, edhe emrin tha dhe t'i smera zgjët, që e budalas qërë keta. Që në pasaj kohë ju jeni shumë I pranishëm, po edhe në përmjet filmit. Ma di keni bërë edhe dy kino komedi shumë interesante, ku është gërshetim I pantonimës dhe I shumë elementve tjerë të humorit. Gjatë saj kohë, Skënder Plasari ishte red, ishte I formuar si njëri I humorit? Ne, s'kishim eksperiencë fare, edhe rritëm mjallë popull, se Qartë. Ministrija Brëndshme me theatrin ishën aty pranë. Ajde të nashikosh. Edhe, me pa ndekhte, unë kisha një rol në një Gjermani. Marova, unë tha, mu ajde, këtu vajta. Tha, I mbanë më në Gjermani, I mbajma, I tha, si ishi, tha, si qenti, tha shumë.
Po të I thëmë, dërësi qenjë. Që e kështu, thëmë, së Gjermanë kjo, thëmë. Tha e bëndot, thëmë, si që ishë në Gjermanët. Ta provoj, thëmë, pa bëhe. E fillohëm, pa, pa, bravo, dhe ja, kjo është. Edhe Mihali filloj, dhe më dhënë, qikoj që unë pas kam të dhëna. Dhe Mihali, dhe më dhënë, gjithë morën më ndimon të mua. Dhe më dhënë, qofë se unë kam pasu një njeri që më ka fillimisht, që më ka drejtuar, orientuar drejt humorit e drejt teatrit dhe kështu ka qenë Mihali. Mihali, po. Edhe Mihali, dhe më dhënë, më vonë, erdhi luante në sratë, kur dollin pension, se ishte hallëxhi, ishte familje shumë, me shumë fëmijë. Edhe ngjerte në një lek për problemet e familjes. Edhe vinte në sratë. Në sratë, nga që materialet e mija që shkruaj unë i pëlqente, më thotë mua, thotë, po ti thotë, pse nuk shkruaj, thotë, një skenar për mua? I thashtë unë, Mihali, unë të shkruaj skenar për ty, jem të reziti, thashtë unë, po ti je, ke lojtur artist, ashtu... Të më dhejnë, po... Krimtari, shkrimtarës të më dhejnë botërori, thashtu... Të shkoj unë për ty, e bën ti e bën. Po jo, mërë Mihali nuk e... Jo, e bën ti e bën. Edhe për ditë vinte, ha, e filove... O, Mihali, ndej, këti, mi them drek lutës, thashtu... Unë ka gjithur belaje, thashtu, këshu, këshu... Tha, po bëje, mërë, tha... Po, thashtu, për rjedhë, që do bëje unë? Këtu nisi kapedane. Edhe unë, thashtu... Që ta hejtë qafe, se vinte dhe zorti, aprish qefin... E shkojta kapedane. Ja dhe ashtë Mihalit. Më regullie ke bërë ta shumë bukë. Qëfar modeli pate në kokë për personajin e kapedanit? Për kapedanin, unë do më thënë, kur ishim në shkollën e fizikulturës, ne vinim për skinë dardhë Korçës. Edhe aty ishte një plakë, që e quenë Gja Nasho. Ky Nasho, kishte i natë, do më thënë, femrat kryetare dhe kooperativës, atëherë kishte filluar të vëzimet e këto gjërët ande këte. E thesha femra, o, oh, femra, femra, femra. Ishtë jenë dhe partizane, këshu. Në më dhënë si deshte. Dhe, kur ishim shkollë të fizikulturës, ne e shumë Gja Nasho në erë dhe ke shkolla, të më Tiranë. Edhe, o, oh, Gja Nasho, ne këte, ne gjithë, që njiflim gjithë. Edhe, për qarë pas ke ardhë? Ardha, tha, të kryeministri për aktive, tha. Se, e thëmë, që ajo, tha, qelë pësira, tha, do të në marë baktin, tha. Bënde të uvëzimin. E, kështu andejti. Dhe kjo episodi është në fund të kësaj. Kjo, dhe me thënë, më nëziti mua si tip, si karakter. Pse nuk e luajti Mihal Popi po. Kapedane? Ta shi edhe këtu, po të do të thesha unë edhe më së shumë, se është madhështia e njeriu të artistit madhë. U bë kinoprova. Në kinoprova, unë këtë role kështë shkojtur rolin e Nicolin Joyce, i luan Nicolin Joyce, e kishe shkuetur për Mjallin. Kurse kapedanin e kishe shkuetur për vjerën tim, që ka qenë edhe e aktor shumë i mirë. Në Greqi ka qenë aktor. Dhe vajtëm ne pam kinoprovat. Varuan kinoprovat, dollëm ne, më kapi Mjallin shumë, më puthim dy faqet, falemderit shumë, falemderit shumë, tha, po do të them një gjë, qarë. Tha, do të luaj, tha, këtë, do të luaj Nicolini. Pse? Tha se aje e bënë më mirë, tha. Si më e bënë më mirë, qërë thua, i tha shumë. E bënë më mirë, tha, se aje është më i ritha, ka energji më tepër, dhe për hatër të filmi, tha, që dalë shumë mirë, tha, ta bëj aje. Jo, ne, nuk e bëj, unë, tha, për hatër të filmi, ta bëj aje. Të më thënë, ja, që më thënë, është dhikë. Si ka mundësi që Albert Vëria ishte 36 vjeqë edhe ju la kjo rol, ka që i vështirë? Unë nuk e njif një Albert Vërin, atere, edhe kur më thamë shumë nuk e pranova dhe unë, që a bërni, thash unë në ndekë dhe me gjithë dhe bëri mirë dhe. Janë disa batuta që edhe sot duken të guximshme për atë kohë. A kishe frikë që mund të kishe në i loj problemi me censurën ose me njerëzit? Për kapedanin, kur dhe qovë skenarin unë, kishte dy qëndrime. Një qëndrim që të gjiroj, ishte kino komedia e parë që gjiroj. Një qëndrim që të gjiroj, dhe një qëndrim tjetër që të mos gjiroj, se fyën brezin e luftës. Kur u bë, e panë në kino studio, e pëlqyën të gjithë shumë. Edhe më thotë njeri, do më thotë, sa dollë filmin që e ma, më thotë, bëju gati, thotë, se do hash një dru, thotë,
ta mbash më. Ku do vesh ti? Shkaj ti ku do vesh. Pse I thash mund sa ke fyer brezin e luftës, ke tallur me veteranët e më kshu andaj këtej. Edhe mua më zori frika, thash do fusim burg. Prit, hiq. E takoj prap këtë unë, thash, hema? Po jesi kur s'kam frikun. Hema? Tha, po jo, tha se atë e pa shoku e në verë, tha dhe tha, bravo I qoftë, kjo është, kjo është kinokomedia shqiptare, lefderoni, përgëzoni autorët. Po folë mëre, thash, folë më se më ke lënë pa gjumë. Këtë të veçonit nga artistët të humorit shqiptar, ju përmëndët Besimin, Mihal Popin? Mihal ishte njëshi për mua. Mm-hmm. Ishte I rangut botëror, edhe do më thëmë, kur them këtë, ishte vërtet I madhë. Kishte një lloj persekutimi të njerëzve që merreshin me art në atë kohë. Domethënë artin e humorit. Jo, nuk mund të thuash që kishte persekutimin se luonin atë që jepnin, materialin që jepnin. Materialin që jepte ai atë luajë. Shumë ndeshë s'deshë. Domethënë persekutimet mund të ishin nga ana disiplinore, nga sjellja, nga këto. Skënder, si keni përjetuar debatin në Shqipëri që është bërë për heqjen e filmave të realizmit socialist? Unë e quaj gabim. Dhe gabim të madh. Sepse, domethënë, Shqipëria, si tërë shtetet e botës, ka epokat e saj historike që ka kaluar. Dhe për këtë epokë historike që ka, ka dhe bëmat e saj. Qofshin artistike, qofshin industriale, qofshin të gjitha. Dhe duhen darë të mirët nga të këqijat. S'mundi vesh të dy palët në një vend. Në qoftë se një film është lavdëron komunizmin edhe I mohon gabimet e komunizmit ndaj këtij, ky film le të shfaqet dhe të kuptohet që ja e mira ja dhe e keqja. Do të skepse ta hedhësh në kosh. Po debatin e kohëve të fundit lidhur me prishjen e teatrit kombëtar, si keni përjetuar? Unë nuk më ka pëlqyer fare prishja e teatrit kombëtar, fare. Ai është një pjesë e historisë së artit shqiptar. Në qoftë se themi teatri kombëtar, unë e kam ndjekur shumë mirë që nga fillimi, sepse për rastësi, babai tim ishte drejtori I parë I teatrit. Dhe më dhënë pas shlirimit, detyra minimale që mund t'i caktonte partia tërë, ishte gjithë të ndërtojë dhe teatrin. Ishte Kinema Kosova. Kinema Kosova. Ishte Kinema, pasaj e bëhë teatri. Edhe, dhe më thënë, babaj tim ishte emruar drejtori I kinemas dhe I teatrit. I kinemave të Shqipëris. I tërë filmave që ishin plasë krufte në Shqipëri. Dhe, dhe më thënë, aji mblodhi aktorët më të mirë që ishin këtu, organizoj dhe krijoj teatrin popullor. Dhe teatri popullor ka historinë e vetë, dhe më thënë që nga krijimi gjërështu. Dhe nuk ishte një, dhe më thënë, në qofë se ajo ishte ndërtuar prej populliti dhe ishte një gjë provizore, etapë pas etapë, dhe më thënë, është riparuar, ndërtuar, mermetuar dhe bërë, dhe më thënë që mund të qëndronte dhe fakti është që këtë tërmeti gjëra nuk I lojti asë gjë. Qartë. Dhe teatrit. Dhe unë do ishe që teatrin qofë se duaj të mermetoj akoma, ta mermetonin, po jo të aprishnin dhe të bëjnë tjetër. Zoti Plasari, keni marrë të gjitha nderimet e merituara në sport, sepse keni qenë kampion I 17 ndorit në mundje, në gjimnastik dhe në pak disiplina tjera. Pse nuk keni nderuar si duhet në kulturën shqiptare, si pas mendimit tuaj? Në, dhe me thënë, unë në sport I ka marrë të tërë titujt. Njështë I madhi sportit të tërë titujt që kanë qenë, të tërë I ka marrë. Kurse në artë, nuk ka marrë, sepse kishte qelozira, se kishte njerës të këqi, kishte njerës që deshën të me heqin fare nga shtrata, dhe thënë, kishin bërë, kishin gjetur dhe një shkollë këte nga dajti që të vinja ti për jamësit. Edhe shfrytëzuan edhe momentin që im vla, Gjergji, që kishë qënë partizan 14 vjetë që ishe plagosu në luftë, e këtë muskullin këtu se kishë fare, e kishë hequr plumbi, që u bëjë inxinjer, që ishe një inxinjer shumë I mirë dhe shumë I zotë I nderuar dhe më në tëre kujtojnë me respekt. Në fund,
Me urdhët e ndërogjës u internua edhe në fjerë. Dhe atë Stratës, sekretari partisë Stratës, duke shfrytzuar këtë moment, duke shfrytzuar dhe që unë jam i birja Anastasit, që edhe i ka qenë në burg në kohën e Verogjës, kupton? Familje armiqësore dhe me qunit, edhe mua të më sardistin fare. Dhe më dhe më merë më mëndë qërë konsiderate kishin për mua, jo të merë një tituj. Qërtë. Shqy që s'ka marë si tituj. Si u duket humori që bëhet në ditët tona dhe artistët e humorit të ditëve tona? Po. Ju duket pak banal si humor? Humori nuk mund t'a bëj do kushdo. Atëre kishte shkrimtar humorist, si që ishin me Besim Levonjës, Kind Dushi, Spiro Qomorra, plot kishte, kishte shkrimtar që ishin shkrimtar, që shkruanin shumë mirë humorin. Dhe merrnin probleme të ndryshme sociale. Edhe i vinin, domethënë i shkruanin dhe vjeshin në skenë. Domethënë po të shikosh në drejtim të fabulave të materialit letrarë që bëhen nga shkrimtarët, janë shumë dobta. Çfarë lexoni më shumë në këtë kohë? Atëherë tëra veprat që botoheshin, të tëra i lexoja. Si më pëlqen humori siç ishte zhveku e këto. Po, klasikë. Po. Si u duket kultura shqiptare në përgjithësi në këtë kohë? Nuk mund të flasë edhe shumë ashtu, sepse nuk lexoj shumë të gjithë. Mosha bën vetën, e nga sytë, e nga... Po. Gjersa është e lirë po. Që njerëzit shkruajnë, është e lirë që njerëzit të shprejnë mendimin e tyre ndaj fenomeneve sociale që ndodhin, u thonë, të shikë. Kanë mundësi shumë të të mbajtë, bëjë shumë mirë gjerë. Si është një dita jo e zakonshme? Një monotoni i gëdhjet gëryse të më presim fundit, që presim. Që do presim? Realisht, qëfar do dojë të bëje më shumë në kohën tonë? Qovë se do ishe prapë në estradën e... Që do doja? Do doja filma prapë. Do doja filma prapë sepse, dhe me thënë, unë atëhere kam shkrojtur skenare që edhe nuk janë lojtur skenare, që kanë qenë vërtet shumë të mirë edhe që çuditërisht i kanë hedhur poshtë. Një nga skenarët e mi ka qenë Falangat e Perandorisë. Kjo është një skenar që unë e kam shkruar shumë kohë për para, që fletë për popullin shqiptar, qëndrimin e tij që mban ndaj Italisë fashiste që kapitulloi dhe ushtarëve italian që mbetën në Shqipëri pa bukë, pa gjë fare. Se si populli shqiptar domethënë mëshirë madh i shpëtoi këta njerëz. Flas domethënë për ardhmën e gjermanëve në të dhe se si Gjermani i kapte i vrisi, pushkatonte gjermanët. Domethënë në atë kohë domethënë familja tonë ka mbajtur në Gjermani që quhonin Hugo. Kupton, megjithëse s'kishin bukë, po të them. S'kishin bukë, s'kishin rroba, s'kishin gjë. Domethënë ai ishte quajë si pjesë e familjes. Ktu domethënë në këtë kohë unë kam marr një rast që në Qeparo, një është e vërtet. Në Qeparo unë isha 10 vjeç atëherë, 44. Edhe po vini me baktime ata fshatarët, kalamajt, dhe në një shkurrë atje shoh një njeri që mu duk mua si lugat. Me mjekrë, me mustaqe, me që të themu, e pa shu të rëmba. Edhe ai më tha mua, filio mio, që unë po di pane, ke një qik bu, ke një qik. No, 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 dhe i ka unë të rëmba. Mirë po më ngelin mëndje dhe vajta në shpi edhe vodhe dhe në co bu. Se i nxirnin për tharë në djelë, për në një rast alarmi për shumë që ti menin me vete dhe vini shpellove. Dhe morin co bukë, kajtë dhe vajtë atje dhe nuk e dhash në dorë se kisha frikë, ja ola këshu. Dhe pasaj thash për mashtime që këshu kam gjetur një italian. Tha po këthoj të vi, tha. E nëse i thash më vjenë mire, erdi kjo ishte një nga kirurgët më të mirë të fshrisë italiane. Qartë. Edhe erdi aty, u rrojt, u la, u ande e këte, edhe hapi një ambulancë fshati, bëri gjithë ato ndere e kështu, dhe më në fund i tha në englezët që do vi një nëndetëse në bregdetit, që ti marrë kuadrët kryesorit të fshrisë italiane, dhe do t'i qojnë Itali.
prandaj po dua shko. Dhe ky iku, dhe unë qava atëre që iku ky, se qoni e italianin tim. Dhe, do më thënë, kur vajtën atje në vënd dalë në ndetë që Angleze dollë Gjermani, mitralojë i vrau. Këtë skenare kësha bërë unë atëre, e pëlqyën të gjithë, edhe të regonë dhe për humanizmi shqiptar, dhe në klapat është vonë, erdi një Amerikan që jepte mësim në këtë shkollat e artit dhe më prezentuan mua me të. E më tha mua, fliste italishtë edhe. Kene një skenari, thashmë, kam një, thashmë, po nuk. Se është gjeruar, thashmë, në ndej këte. Tha ma e të ledzoj, e thashmë të ledzoj këtë. Se mi thashë Shqip, tha unë thashë Shqip nuk di, tha, e kuptoj, ledzoj, kur e ledzoj e kuptoj, tha, po nuk di të flasë, e u shqip. Edhe, ja thashmë në ti, erdi pas të nesër me në erdi, tha, kapi shumë përqafoj, bravo të qofta. Është shumë i bukur, shumë i bukur. Pse se kanë qiruar më pse? Po e quonin humanizëm bërgjezi, thashëm. I falen jetën i të këtyre. Falenderit.